Bashkia e Durrësit, duke parë trafikun e rënduar në zonën e plazhit, vitin e kaluar ka vendosur që në rrugën Pavarësia të vendosi tabela për mos qarkullimin e autobusëve në këtë zonë. Dhe arsyetimi jon ka qenë që mos kemi fluks dhe trafik të rënduar në zonën e plazhit. Nga ana tjetër, kemi kërkesë të shoqërive të transportit apo agjensive turistike, të cilët sjellin turist nga Rinasi me destinacion një hotel të vetëm. Për këto raste, ne kemi dhënë leje kundra tabel për të hyrë nëpërmjet mjeteve të autobusëve në destinacion të përcaktuar. Ka një ndryshim shumë të madh ndërmjet autobusëve që vijnë nga Kosova dhe atyre që vijnë me turist me destinacion, sepse autobusët që vijnë nga Kosova përshkojnë gjithë gjatësinë e rrugës Pavarësia duke ndaluar në çdo stacion dhe duke zbritur pasagjerë të ndryshëm, ndërsa autobusat që vijnë me destinacion për një hotel vijnë nga Rinasi apo nga pikat tona kufitare dhe shkojnë drejt për drejt tek një hotel, për shembull drejt tek Hotel Adriatiku. Pra kanë vetëm një pikë ndalimi, pra vetëm një stacion, ndërsa autobusat që vijnë nga Kosova kanë disa stacione dhe na bëhen pengesë për mos funksionimin normal të qarkullimit në atë rrugë që ka një fluks shumë të madh lëvizje në këtë periudhë e sezonit turistik. Por ne nuk do të thotë që nuk i lejojmë. I kemi dhënë 5 mundësi, janë 5 aksese për të lidhur me rrugën Pavarësia. Duke hyrë në Unaz, pra në autostradën që lidh autostradën Durrës-Tiranë me atë të jugut, kemi 5 mundësi për të hyrë nëpërmjet 5 rrugëve paralele, të cilët të shkojnë në rrugën Pavarësia. Duke filluar nga rruga e 4 minareve të xhamis, vazhdon me rrugën e ish frigoriferit, vazhdon me rrugën e postës, vazhdon me rrugën e mekve dhe me një rrugë tjetër të lagjes Çamve që themi. Janë 5 rrugë të cilët japin akses nga autostrada për të lidhur me rrugën e plazhit. Dhe kjo i jep mundësi që gjithë autobusat që vinë nga Kosova të shkojnë atje ku duhet për të ndaluar. Ndërkohë që rruga e ndërtuar prej nesh tashmë, por gjysma e saj ka përfunduar segmenti i rrugës mbi kanal, i jep mundësi të bëjnë lëvizje paralele në një distancë jo më se 100 metra larg rrugës paralele me plazhin, pra rrugën Pavarësia. Pra do të thotë që autobusët që vinë nga Kosova i kanë të gjithë alternativat e mundshme për të zbritur pasagjerët në vende të cilët i kanë zbritur edhe më parë, por ndoshta shoferët nuk dinë këto rrugë të reja, këto aksese të reja që i kemi dhënë dhe prandaj krijojnë një kaos. Ne i kemi pritur historikisht vizitorët nga Kosova, bizneset tona të plazhit Durrësit mbajnë familjet e tyre nëpërmjet turizmit të cilët vinë nga Kosova. Pra i presim me dashamirësinë më të madhe dhe kemi gjithë këto vite që punojmë me plazhin për të përmirësuar infrastrukturë, për të patur një ambient sa më të mirë dhe kjo gjithmonë në funksion turizme dhe turistët bazë me shumicë që ne kemi në Durrës janë turistët që vinë nga Kosova. Dhe ne këtë fat nuk duhet që ta herim poshtë. Pra ne po punojmë çdo ditë që të kemi një plazh sa më të pastër, sa më të bukur, sa më të mirë me kushte më të mira në shërbim të vizitorëve që vinë nga Kosova. Sepse plazhi i Durrësit 90% të vizitorëve kanë nga Kosova. Dhe ne jemi të bindur që ardhmja e Durrësit janë vizitorët nga Kosova, të cilët çdo ditë mbajnë me bukë shumë familje që merren me turizëm në zonën e Durrësit. Prandaj ne nuk jemi kundra tyre kur, po përkundazi duam të japim mundësi që ata të vinë bëjnë turizëm siç duhet bërë në çdo vend evropian të botës, ku rrugët janë rrugë, trotuaret janë trotuare, lëvizshmëria e njerëzve të jetë sa më mirë, disiplinimi i trafikut të jetë sa më i mirë, pra të jepet një mundësi që mos të kemi një kaos, por të kemi një plazh të sigurt